Të dashur shqiptar, sot do të mësojmë se gjuhët indo-europiane lindën si dialekte dhe gjuha indo-europiane nuk ekziston. Pra, që në fillim, se cila nga gjuhët indo-europiane lindi si e tillë? Këtë e vërteton fjala ujk, që gjendet në të gjitha gjuhët indo-europiane dhe ka pësuar të gjitha ndryshimet fonetike nga rënja e vjetër ulkos. Kjo rënjë ka mbetur e tillë vetëm në ilirisht. Dhe në të gjitha gjuhët e tjera është ndryshuar, është zbehur. Në indishtën e vjetër është vrka, ujk, vrkih, ulkonjë, vrkati, si një ujk, peshk ujku, gjithashtu, rrvkáyú, ylgr, vrasës. Në gjuhën e avestanit, forma mashkullore dhe forma femërore është e njëjtë, vrka, ujk, dhe vrka, ulkonjë. Dhe në greqisht tani kemi një gjë shumë të rëndësishme. Si pas studiuzve, fjala në gjuhën greke ndryshoi sepse ajo ishte fjalë tabu. Kjo është vetëmi arsye që në greqisht u bë fjala ulk e shqipes, ulkos, u bë lukos. Ky ishte emër mashkullor. Ndërsa emri në gjinin femërore ishte lukaina. Po ashtu, ky ndryshim u përçua dhe në latinisht, lupus. Kjo fjalë u gjend edhe në gjuhën e sabinëve, lupus. Dhe tani fjalët fillojnë dhe shkurtohen, jo vetëm në gjuhën shqipe, por edhe në gjuhët gjermanike. Kështu, në gotisht, ulkos e ilirishtes u bë wulfs. Pra vetëm zanorja o fundore është shkurtuar, po ka mbetur mbaresa s e ilirishtes. Në gjuhët e tjera gjermanike, s-ja e ilirishtes u bë r. Kjo është e jashtëzakonshme. Në gjuhën e Islandës, pra kemi ulfr. Pra ulfs e gjuhës gotike u bë ulfr në gjuhën e Islandës. S-ja u kthye në r. Kjo është shumë rëndësishme, sepse forma ulkos gjendet vetëm në ilirisht, e plot, e pastër, forma më arkaike. Kemi në gjuhën anglosaksone të vjetër formën wulf. Kemi në gjermanishtën e lashtë wulf, ujk, por kemi dhe formën femërore wulpa. Kjo është shumë rëndësishme, sepse kjo do bëhet emri i ulpianës ilire më vonë. Në gjermanishtën e mesme kemi wülpe. Ky ndryshim fonetik është shumë i rëndësishëm, sepse o-ja u bë y vetëm në ilirisht dhe në gjermanishtën e mesme. Përsëri në gjuhën e Islandës së vjetër gjejmë formën ylgr nga wulgis. Përsëri r-ja është kthimi i s-s në r. Pra, mbaresa ilire nuk ka humbur, vetëm është kthyer në r. Në lituanisht kemi vilkas, prap, nuk ka humbur mbaresa fundore, absolutisht fare. Në letonisht kemi vilks, prap, se e lirishtes nuk ka humbur, është e pranishme në gjuhët baltike. Në prusishtën e vjetër kemi vilkis, përsëri ulkos në ilirisht ka dhënë vilkis në prusishtën e vjetër. Pra ndarja në gjuhë satem dhe në gjuhë kenthum është një çmenduri e plot, e bërë mbi bazën e një numri. Nuk ka asnjë ndryshim mes gjuhëve satem dhe kenthum, absolutisht fare, përveç numrit 100. Në gjuhën slavisht e kishtare kemi vulku, pra si forma e trajtës është quar në shqip, ulku. Pra vetëm gjuha shqipe dhe gjuhët slave e kanë ruajtur ilirishten ulkos. Dhe kjo është e tmerrshme që gjuhët slave kanë ruajtur çdo formë të ilirishtes me një fanatizëm të jashtëzakonshëm. Tani, forma femërore në lituanisht është vilke. Ndërsa, në gjuhët slave, k-ja u bë ç. Pra, vilke lituanishtes u bë vilči dhe vilči-ca në serbisht. Po ashtu në gjuhën serbe kemi edhe vuçica, që do thot ulkonjë,
dhe emri I Aleksandr Vučić, I fisit të tij, është me kuptimin ulkonja në gjuhën serbe. Në gjuhën ruse kemi vъlči-ca. Pra si që shikojmë, edhe në gjuhën ruse, mbaresat e lirishtes janë ruajtur. Kjo është jashtëzakonshme. Tani që ndodhi në gjuhën shqipe, nga emrat në trajtën e shquar u krijuan emrat në trajtën e pashquar. Pra nga emri ulku, që është ruajtur edhe në shqip edhe në gjuhët slave, vjen forma e pashquar ulk ose ujk. Ky është një zhvillim shumë I vonë fonetik që ka ndodhur me rënjen e perandorisë romake. Në gjuhën e panonëve, fjala ulqisja kastra ose kështjela e ujkut është ruajtur deri vonë. Përsëri, format e trajta silire kanë mbetur të pandryshuara. Pastaj kemi toponime në gjuhët kelte, ulkagnus. Kemi gjithashtu ulkagni. Kjo është në gjuhën irlandeze të vjetër. Po ashtu kemi olkan. Po ashtu kemi olk dhe formën gjinore wilk e keqe, fjalë që simbolizonte djallin, diçka të rrezikshme ose edhe sëmundje. Tani kjo fjalë është një lloj si shqipja ulk. Pra, kjo që ka ndodhur me gjuhën ilire ka ndodhur vetëm në gjuhën ilire dhe në gjuhët kelte. Forma ulkos u shkurtua në ulk. Ky zbulim është I jashtëzakonshëm. Në gjuhën e panonëve ilir është vërejtur një ndryshim I jashtëzakonshëm fonetik. Ulkios e ilirishtes u bë, lupejos dhe lukejos. Çfarë ndodhi? Kë u kthye në pë në gjuhën e panonëve, dhe ky ndryshim fonetik pastaj u bë shumë I përhapur edhe në gjuhën greke. Ky ndryshim fonetik është vërejtur edhe në gjuhët gjermanike, ku p-ja e panonëve u kthye në f. Pra rënja ulfas në gjuhët gjermanike simbolizon pikërisht këtë fakt, që p-ja e ilirishtes në gjuhën e panonëve u kthye në f në gjuhët gjermanike, po forma ulpiana ekziston vetëm në ilirisht. E shikoni pra që gjuha ilire është, si me thëmë, baza e gjuhëve gjermanike. Po tani, ky formant P u përhap dhe në gjuhët e tipit satem, dhe kemi në indishtën e vjetër lopasa, që është dhelpra, çakall. Kemi gjithashtu në gjuhën e avestanit raopi, nga lopasa, e gjuhës indishtës e vjetër, gjithashtu me këtë kuptim çakall dhelpër. Kjo fjalë shkurtohet në gjuhët kelte. Gjuhët kelte e marrin nga gjuha sanskrite mbrapsht këtë fjalë dhe e kthejnë në lauernios. Kjo është shumë e rëndësishme. Pra, të gjitha gjuhët, satem dhe ato kentum, janë folur në një rreth shumë të vogël, në një hapësir shumë të ngusht, kur këto fjalë janë marrë nga gjuhët nga njëra tjetra, për para se arianët të shkornin dhe të vendosishin në Indi. Këto ndryshime fonetike nuk do të kishin ndodhur në qofë se një hapësir ka që shtrirë geografike do t'i ndante këto gjuhë. Fjala ujk tregon se gjuhët satem dhe gjuhët kentum me një shpejtësi të jashtëzakonshme I kanë këmbyer me njëra tjetrën këto ndryshime fonetike. Pra këto ndryshime fonetike nuk kanë ndodhur në stepat e Rusisë, nuk kanë ndodhur në gatishullin e Indisë, por kanë ndodhur në Europën qendrore, pikërisht atje ku gjenden toponimet ilire. Edhe sot e kësaj dite mund të gjenden toponime kelte dhe fjalë kelte. Lyvarn, Lauern, Lauarn, me kuptimin dhelpër. Pra, baza ishte Laupernos, në ilirisht. Kjo bazë gjendet edhe në gjuhët e tipit satem, Lopasa, në indishtën e vjetër, dhe Raopi, në gjuhën e avestanit. Pra, si që shikoni, nuk ka gjuhë të vjetra dhe gjuhë të reja. Jo vetëm që këto fjalë kanë lindur si dialekte, por pastaj gjuhët e tipit satem dhe gjuhët e tipit kentum kanë shkëmbyer fjalë me njëra tjetrën, sikur të ishin gjuhët e një qytetit vogël. Kjo është e jashtëzakonshme sepse shtrirja gjeografike e arianëve
tregon që ata janë përhapur shumë shpejt në Europën qendrore, në atë lindore dhe pastaj në gadishullin e Indis dhe në Persi. Si ka mundësi që ndryshimet fonetike që gjenden në gadishullin e Indis kanë ndodhur të gjitha në Iliri? Kjo tregon që pasuria fonetike jashtëzakonshme e gjuhës shqipe është dëshmi se atdheu i arianëve është pikërisht Evropa qendrore. Gjithashtu, gjuhët slave i kanë mbetur më besnike ilirishtes se çdo gjuhë tjetër në botë. Fakti që slavët na trajtojnë si armiq është gjëja më e dhimbshme, sepse ndryshimet fonetike në gjuhët slave kanë ndodhur pikërisht nga rrënja ilire ulkos. Tani do ju tregojnë arsyen përse u zhduken baresat në gjuhën ilire. Dhe kjo është e jashtëzakonshme. Gjuha ilire kishte shumë dëshirë që t'i bashkangjiste fjalët një lloj si gjuha greke. Dhe kemi në ilirisht ulku dios ose ujku zot. Dhe shikoni se çfarë ka ndodhur. Ulkos e ka hequr mbaresën s në mënyrë që të krijojë një emër të përbërë. Pra kështu u rrëzuan mbaresat në gjuhët kelte dhe në gjuhën ilire. Po historia nuk mbaron me kaq. Është regjistruar gjithashtu emri i shkurtuar Ulcirus, do të thënë ulku dios u shkurtua në Ulciros. Pra, çfarë ka ndodhur? D-ja u kthye në lr që ka ndodhur vetëm në gjuhën sabine dhe në gjuhën e latinishtes. Pra, është e vërtetuar që në emrat e përbër, ilirishtja i shkurton fjalët një lloj si gjuha kelte, një lloj si gjuha shqipe. Ky zbulim është i jashtëzakonshëm për një arsye madhore. Ne mendojmë se gjuha shqipe u krijua mbas rënies e perandorisë romake në shekullin e 4. Mirë po, që në shekullin e 8 para erës sonë, është vërejtur kjo tendencë ilirishtes për të zvogluar fjalët e përbëra në fjalë më të thjeshta. Pra, ulku dius, ulku zot, u bë ulcirus. Kjo tregon që gjuha ilire nuk u bastardua në gjuhë shqipe. Thjesht, gjuha shqipe nga që nuk u shkrua, nuk arriti të mbaj edhe format e vjetra të gjata, edhe format e shkurtuara. Për fat keq, në gjuhën shqipe u regjistruan vetëm format e shkurtuara të fjalëve. Kjo tregon që teoria e embrio morfemave është një teori e çmendur. Kjo tregon që gjuha pellazge është një ide e çmendur. Embrio morfemat ekzistojnë vetëm në kokën e Sami Frasherit. Ai e shpiki këtë teori komplet të çmendur. Sipas Sami Frasherit, emri arbër vjen nga tokfjalshi bëj ar, që nuk ka kuptim fare, dhe ai është iniciatori i embrio morfemave, që si pas të cilës, gjuhët indoeuropiane janë krijuar nga fjalë një rrokshe në gjuhën shqipe. Por si që shikoni, ka ndodhur e kundërta, fjalët e gjata të ilirishtes janë shkurtuar. Ulkudius në ilirisht u bë ulcirus, ujkuzot u bë në ulcirus, një fjalë që nuk ekziston, që nuk ka kuptim, mi po kështu mbeti mbas shkurtimit të fjalës ulcudius. Një ndryshim tjetër fonetik i rëndësishëm është vënë re, se si greqishtja filloi dhe imitonte ilirishten. Në Shqip kemi ulkonjë dhe shqiponjë, beronjë e tjerë. Këta janë fjalë që janë krijuar me prapashtesa të ilirishtes. Akademia e Shkencave të Shqipërisë kujton se kjo është prapashtesë e gjuhëve slave. Tani do ta shikojmë se çka ndodhur në greqisht. Nga forma femërore ulkinja, kemi ulkinjon, një emër asnjanës. Pra, në greqisht, emrat asnjanës u krijuan nga emrat i gjinisë femërore. Të dashur shqiptar, të gjithë librat të krijuar mbi gjuhën pellazge duhen hedhur sepse nuk kanë kuptim. Fjalori gjuhëve indoeuropiane tregon se gjuhët në të gjitha aspektin e tyre
kanë një rënjë të përbashkët, por kjo rënjë nuk ishte fjalë që ekzistonte. Gjuhët indoeuropiane që në fillim lindën si dialekte. Ndryshimet fonetike në fjalën ujk janë kaq të bukura, kaq universale dhe të regjistruara në mënyrë të njëhershme në të gjitha gjuhët, sa që janë të pakundërshtueshme. Ju faleminderit shumë për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim në filmat të tjerë.